zonja ambasadora, konstitucioni që ju përfaqësoni është shprehur kategorikisht kundër amnistisë fiskale. A do të ndryshoj mendim, si mendoj, do të ndryshoj mendim ose qëndrim kryeministri Rama dhe qeveria e tij, falë presionit të Bashkimit Europian? This is a question you actually have to ask the Prime Minister and not me. Kjo është një pyetje cilën ju duhet t'ja bëni kryeministrit dhe jo mua. So we continue to the talks with the Albanian government. Ne vazhdojmë bisedimet me qeverinë shqiptare në lidhje me këtë çështje.